Një përshëndetje të gjithëve miqtë e mikut të Shinolvi. Unë jam Eva Jushi. Sapo shënoi Çinari për Partizanin. Minuta 92, 2-1 për Partizanin. Nuk e dija ishte ofsaid se sapo shënoi golin. Golin e parë të këtij sezoni. 1-2. Nuk e meritote, nuk e meritoshim me shku neshen këtë njërë dhe kjo është upset. Kjo është upset, kjo është upset, por edhe vendosja ka bume e mërësit djath, gurishtes, Çinari që këtë shumë bukur, topin kraun e portierit dhe ta shikon rastin për e bo gullin e tretë. Në rast tjetër, nuk arrit. Ka edhe 1 minutë loj. Vllaznia e cila ka humbë shumë raste. Jo pa fund, por kishte 3-4 raste për me shënu me kundërshtim. Nuk arriti të shënonte. Zhgënim për rezultatin, por jo për skuadrën, normalisht, si shkodranë dhe si jena mësune me Pavla Zdin, po them për ata që jo tifozët e viteve të fundit, po tifozët që janë tash pak 20 vjet e më shumë, jena mësune me pa një ekip sulmues, një ekip për cili... Një ekip sulmues, një ekip që në ka gëzu, dhe më thanë me gula, me spektakl, njën e tjetërën, por... që sot nuk ka shtëma, dhe më thënë e Vllaznia, normalisht sot është një skuadrë ma kompakte, një skuadrë 3-1. Pëç! Vjen nga Shtoni për të lënë gjurë Yasin Hasani. Arrin të çojë Tomin Oriet për golin e parë të këtij sezoni. A shikon shumë ndaj festën me Amir Bilalin, por dhe me Sonoma. Ka për vetë një shkamë Amir Yasin Hasani në zonën gjen cepin e portës Sherrit. Nuk e di, është për e nullë. Një farë mënyre të ajatë që... Po më duket si kur për shafë neshin me Tiranë, të ndrejtë. Nuk e di që me thamë, nuk e di. Dhe me thamë një myllje katastrofike për Vllaznin. Një myllje katastrofike për Vllaznin. Një shthurje totale e ekipit. Aty ku s'duhet, minutat e fundit drejt që hangërt, të shthurë si skuadën atë lojnë mënyrët. Nuk e di. Një neshi që nuk meritoj Partizani me fitu, drejt që e mori, nuk meritoj me fitu Partizani. Një neshi ku ishte totalisht e baraport të dyja, okej, e mojti topin diçka ma tepër Partizani, po asë njëherë nuk ishte rrezikshme. Asë një moment nuk ishte rrezikshme. Ishte dhatë një që rrezikote me kundër Sulmit dhe Saja, si rastin e ati, thoja, Shtupinc që e pritje për tjeri, si në rastin e Gelmi që e pritje për tjeri. Po këtu du të teme dhe tre raste, jo dy raste, të gjyqtari. Dikush më të thonë, jo ma se gjyqtari e majti shumë mirë. Jo, nuk e majti shumë mirë gjyqtari. Nuk ka se si e majti mirë gjyqtari. Në momentin që një lojtar, ba një godit, doan, një fall për karton, dhe ti nuk jep karton, ishte karton i dyti verë. Po qam duhet mu, qam interesan mu se sa minuta, para sa minutave, sa fojer kena pa që për 2 minuta kanë marrë 2 kartonat verë dhe ka dalë jashtë. Një karton i verë, i dytë, për ate borja, broja, qa kishtë e nuk e di qa kuaj me sushori Partizani. Ishte i kuq, nuk e di, jam të pri, po pres që ta ndëgjoj edhe ta shofë. Dhe që ti ndëgjoj ta specialistet e mlejtë, futbolit të arbitrajit, jetë futbolit, po të arbitrajit. A ishte fall direkte dhe ishte karton i kuq. Dokor ti e fall, por lojtari e Hulgor, del, dhe manë, momentin që kalon me sushorin, kalon direkt, offer, kalon direkt në skundër Sulmit dhe del me, 2-1 i takute, diçka e tjetë, dy lojtarë Vllaznisë me një lojtarë Partizanit.
Dhe ti ke për ty, edhe si kur thjesht ta kapin për fanerë, ku ta kapin thjesht një goditje lehtë, apo ku ta diun, është foul taktik dhe foul taktik në shkollë me karton të verdhë. Gjyqtari nuk e dha karton të verdhë. S'du me prej ndeshim, ti e prish ndeshim. S'da e prej ndeshim favor Partizanit. S'da e prish ndeshim favor Partiz. E dyta. Rasti pjesën e parë për penalti. Jo po ishte afër. Por e zëtni, topi, që, që urdzu shtupina, e goditi shtupina, i rënë dorë ati burit boc, ati trashit, qakvaj. I rënë dorë, topi ishte të shkute shtupina, i cili delë të bolë për valën e portierin. Qa dënë ti moshëm? Duhet me ta kopë topi këshu si volejbol, qa duhet ti moshëm, si basketbol, qa duhet ti moshëm? U bane dy, penalti. Ha? Pra, kartoni kuq, penalti. E treta. Pasimi në zonë për Gilmaliks, për Gilmalikin, kapitenin. E godet me kry, topi godet gjoksin e ati, qa kishte e mrojt si partizanit, ati gjatë që ati në qashtej, e kishte, e godet topin gjoks, edhe e shkon dorit, a ishte burë, a i vlënjati, si e koj, telushi, ishte me durë kështë hapuna, të fëtëru, opa! O, që të në penalti ma shumë, vlo, falte, që së sarë i me kuptu, mo, se oja na budalej në ta në tjerë, ose këta gjyqtarë, qyqtarë, janë totalisht budalej, totalisht pati informu, se nuk arë i me kuptu. Gjdo faull i cili është dura hapun, pa kërën cikë ka se ku shkanë topi, a penalti ma zëtë një, a penalti. U banë një, dy, tre, kartoni kuq, penalti. Shko të neshen kërët vazdismo. Një po, zdeshte e prish neshen, pse zdeme e prish neshen, se të kolon urdhën e dirama. E marë pisat e Federatës Shqiptare të Futbolit. Marë hora, marë pleha. Me gjitha te, djemve nuk kam qa mi thane se qanë. Përveç minutave të fundit që u qëthuren në të lojë mënyret nuk e di. Në është normalisht, është edhe momenti pësën gol një minutat të fundit, kërë kanë me reagu. Dhe me thanë, në është e kuptushme, goli 3 nuk qa me folë për goli 3. Me gjithate, si neshe ishte tash, një neshe e barabart, një luft e forë sportive në mezin e fursë, dhe i diku trenjire kishte me në mirë, besoj, për mu gabimi. Nuk po them gabimi, po e shikoj, une kisha ba para neshes, kisha ba një parashikim informacionit, ku kisha vendos si njëm në vanë të avancumë. Për dy arsye, para arsye teknike dhe e dyta shpejtësinë e tij. Dhe mendoj se noshta mund të kishte bërë diçka më mirë në momentin që futi sinjën dhe shtupinën, thashë të Gelmin Gilmalikin, kapitenin, ta kalote në krah ose masti edhe ta kalote edhe ta spostote, domethënë më të avancum sinjën, e noshta mund të kishte lëviz diçka më tepër. Një neshë unë thash, një neshë që duhet ishte absolutisht barazim. Nuk meritote, kurse si, nuk meritote Partizani fitore, kurse si. Nuk po them, meritote Vllaznia, edhe pse pat, thash, sinqerisht, pat 2-3 raste, pat 3 raste, Vllaznia që mund shënonte gol. Nuk i shënovi, kështu është futbolli, po nuk e bane e hanë, kanë thonë. Ligji pa shkrumi futbollit. Dhe si, një shgënjim për rezultatin, por mështetje për skuadrën, bravo Dima, si da që qoftë, ju metin i këto në zemën tonë, pavarësi çdo rezultati, humi, fitore, barazim, unë jam i bindur që keni dhënë 100% shën tuaj, maksimumin tuaj në çdo moment, në çdo top, i pashë dhe jam i bindur për këtë, pavarësisht nervozizmit që mund shprej njeriu në një moment psimit, një golit, apo diçka e tillë, por që mendoj se keni dhënë gjithçka, më të mirën, vazhdoni të jepni, t'jeni kështu, vazhdoni të jeni, domthon, luftoni kështu siç jeni të luftu, nuk ka rëndësi, fitore, barazim, humi, rëndësi ka me luftu fort në çdo top. Pra po ju them, Partizani kurse si në botë nuk e meritoi fitoren. Kurse si në botë nuk e meritoi fitoren. Kthehem pak te goli i parë i Partizanit. Lexohet diku nëpër Facebook, domethënë gjatë pjesë të pjesë parë, gabimi i portierit. Dakor, gabimi i portierit është një nga gabimet që ndodh më shpesh në futbollin botënor. Has historikisht. Më mend portiera botënor me Köpke, me Kan, me ku ta diun, me Zubizareta, me Tafarel, me Toldo, me ku ta diun, doan, portieret normal, me këtë Giulio Cesarin e me rrallë, me Buffon e me rrallë. Gjithë portieret kanë bërë gabime të tilla. Në momentin që topi goditen tokë dhe vjen, doan, është as i puna goditjes, doan,
Qose një futbolist godet topin gabim, mjafton vetëm 1 cm që topi që ta goditish topin, domethënë që ka atje 1 cm më anaj, momentin që godet topin dhe topi përfundon një drejtim tjetër. Kështu është ai portier, 1 cm mjafton që ti të mos e kapish topin. Është njëjta gjë. Aty faji unë e thash edhe ditën e djeshme, e pardjeshme, domethënë para dy ditëve kur bëna vitin. Nuk duhet lejohet Partizani që të godasin nga jashtëzone. Pse? Sepse kanë këto lojtarë që të godasin topin. U punu shumë mirë me Trashin, u punu shumë mirë me atë Vlonjatin, por u lan. Në atë moment që u la lirshëm Çinari, goditi portën. Iku topi portierit, ai tjetri bani golin. Don, ja, faji ishte më shumë i mbrojtës se sa i portierit. Realisht, me fol. Ndërkohë që për sa i përket golit Vllaznis, dhe jo vetëm golit, por disa rasteve ku ne kisha theksuar, duhet tentuohet goditja drejt portës edhe nga jashtëzonat ose nga larg, domethënë jo thjesht domethënë të futen me top në zonë, të futen me top në portë, por të goditet edhe nga larg. U provu disa herë dhe u pa që pavarësisht se nuk përfundoi gol, u pa që kishte rrezikshmëri shumë të madhe. Mbështetja e mezit fush u duhet pak më shumë dhe u duhet disi më, domethënë një lloj mënyre që mungoi prap domethënë ajo mënyra e pasimit jashtë zonit. Në momentin e daljes në krah, pasimi i jashtë në pjesën në momentin që futesh në zonë, pra në zonën e 11 metrëshit, pikën e 11 metrëshit. Diçka, doan, mungoj për mua jo. Nuk e di, jam edhe shumë i mërzitur, në thamë drejtë, nuk e di se ç'a shumë me gjithatë, unë prap vazhdoj të theksoj bravo djemve, sido që qoftë, bravo djemve. Jo, më nëmash me kena një ndeshje të vështirë, është e vështirë, nuk duhet të analizojmë, kurse si nuk duhet të analizojmë, me gjithë atë duhet të analizojmë raport këtë ndeshje, ku unë thamë, prapë thamë, ndeshjen nuk e humë e ti, ndeshjen ta morë i gjyqtari. Jam i sigur që nuk do të thonë që e morë i gjyqtari, por ndeshjen ta morë i gjyqtari. Janë që në pjesën e parë, 2-3 raste, nuk ishte totalisht i një anshëm, por momentet bajnë ndryshimin e gjithë neshës. Momentet bajnë ndryshimin e gjithë neshës. Miqtë mi, unë nuk i di çfarë thamë më tepër, jam shumë i mërzitur, megjithatë gjithmonë mbështetje të skuadrës. Jam mbështetje totalisht ekipit Vllaznis dhe të djemve. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj që një lloj mënyre datë edhe hidhërimin me mua. Në ditë mira dhe të vështira, për mua Vllazni gjithmonë je më e mira. Të kam këtu, edhe kurrë nuk del nga këtu. Ciao, dhe shihemi në video tjetër.